Po që majti qëndrim. Të lutem edhe ka ky moment ma. Ora seriozisht me noti që futen shihet e mia Spiropali. Edhe mund të futet këtë rast në gjithë keqe, edhe mund të futet. Njeriu vetëm budallaj nuk ndryshon. Edhe ajo në moment caktuar mu kthy. Nuk flasim edhe si përfaqësues të forcave politike. Që do të thotë. Ashtu siç ti në drejtën tënde po thua tani, ndoshta duhet kishte thënë edhe kur elementë ndryshëm të partisë që përfaqëson e quanin në mëngjes skap. E kam thënë, unë jam drejtuar SPAK-ut personalisht vetë. Nëse kam çu 5 çështje SPAK. Unë kam fol me akte. Jam me akte publike. Dhe po të them që për sa kohë mbahet një linjë dhe ne historikisht dhe po vazhdoj ta them, kemi qenë krah SPAK-ut, jemi dhe do të jemi dhe nuk ka diskutim mbështetja jonë ndaj SPAK-ut dhe reformës. Me fjalë, unë po them me vepra. Po ju mos kemi penguar asgjëne. Shiko, latinët kanë një shprehje shumë të famshme, thotë verba volant scripta manent. Fjalët fluturojnë shkrimet në mesin. Ju shkrimet është zotëri dhe votimet i keni të kundërta të fjalës që votonin. Kemi penguar. Si unë çangjova, mirë unë çapash. Pati disa ndryshime në drejtues politik në qarqe dhe bëri përshtypje kur Tauland Ballla tha do fitojmë të gjitha bashki. Tani çfarë i duhet Ramës dhe PS-s të fitojë 100%? Ne jemi për të fituar me zonjë. Edhe për të humburim ne. Sepse jemi për të fituar me zonjë. Ku e ke parti që ke ti që një forcë politike hyn për të humbur? Dhe për ty, sa ndaroi me Ermani? Në thelb tashmë i duhet për të maksimizuar gjithë pushtetin e vetë politik, sepse vetë zoti Rama mund të ketë një strategji që të tentoj të ketë një pushtet absolut edhe për të pasur edhe një imponim në betejën që ai ka me SPAK-un. Dhe i duhet të ketë një... Po, ke një betej me SPAK-un, e keni një betej me drejtësinë, sepse nuk keni krah në asnjë moment. Dhe po të ishit krah, ju gjithçka që doni ta interpretoni me fjalë, me vepra është komplet ndryshe. Po të ishit krah, vullneti që ju do të kishit, pra nuk është e rastësishme që bashkëpunëtor të afërt zotit Rama o janë pas hekurave ose presin radhën për të shkuar pas hekurave. Sepse nuk i keni bërë mure politike sepse nuk keni fuqi, vullnetin tuaj. Normale pra se ja kemi kryer pavarësinë. Dhe ka diçka që duhet ta e shpjegon filozofia se unë nuk do t'ju ta bëj muhabet kafeneje. Këtë Balzaku e thoshte parlamenti i popullit, aja Rendo Aurora tani që ta diskutojmë në këtë kontekst, thoshte se këtyri ju duket e pa besueshme dhe tani unë duhet që t'i referojmë filozofisë për t'ja u shpjeguar. Aja Rend thoshte, pushteti nuk ka frikë nga opozita, por ka frikë vetëm nga llogaridhënia. Kush është pushteti vetëm që nuk kontrollohet dot në këto momente? Është institucioni i drejtësisë që ka kryefjalë, ka emrin SPAK. Nuk kontrollohet se e kemi siguruar ne që mos nuk e keni siguruar ju, kjo është e pavërtet. Dhe i njanshëm. Është e pavërtet. E kam bërë Britania, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Sepse qeverisë politike nuk bëhet asgjë. Tezat sovraniste janë teza të partisë së punës, nuk janë teza në demokraci. Kështu që ju po tentoni dhe Shqipëria po tenton të hyjë në Bashkimin Evropian dhe kërkoni dhe që duhet shkoni, duhet të plotësoni disa kritere. Dhe kjo vullnet që ju thoni e kemi bërë ne është e pavërtet, kanë qenë 140 deputet. S'mund të mirni ju kurorën e diçka që nuk ju për... Ore, 140 deputet, ishin 140 deputet, 140 deputet. Është gjithë koha mbrapa. Çfarë keni bërë me kohën mbrapa? Më thoni. Çfarë? Sa që e quani Republik Prokurorësh, që thuan nuk ka mi dhe qenë që duhet kalojnë gardhin. Po t'i lem këto, t'i lem ato, po që të lemne? A i tha, mos hajtën e kërku telefonin tim. A e kërcënoj drejt për drejt drejtësi. Tha, po erë dhe të thanë kryeministri, tha, me kërku telefonin tim, tha, unë nuk ja u jap. Tani, ne s'dum ta kuptojmë këtë gjë. Mi pse e tha, zotë Elfret, këtë moment? Kjo është... Si e shikon? Të kërkohet në procedurat, si që duhet kërkohet, o zotë Ridashu. Thash edhe një herë, a i tha, mos hajtën e kryeministria, se s'kja telefon. Ne sot kemi ende intervista që bën. A i tha, se ke qenë levi. Standarde për çdo gjë. Cili është standardi? Se nuk e di SPAK-u, se ti je jurist, nuk e di një jurist cilat janë standardet dhe këtë rast praktika, ç'do të thotë kjo? Vin shkelin ligjin atë. Kam vetëm 10 minuta. Është pa imagjinueshme kjo më. Se ne themi Benet Beci a ka dalë në dokumenta dhe është në hetim nga SPAK. Tani se këtu ne jemi në absurditet. Ore këta kujt janë këta që shkojnë SPAK dhe dënojnë? Tanët janë këta apo i ka zgjedhur Partia Socialiste? Dhe si ka mundësi Edi Rama gjithmonë kur zgjedh një del që ka probleme me drejtësinë
drejtësi, ndonjëherë ka lidhje me krimin. Tani ne i bëjmë këto, se tani po na bëni të shmendur më burr. Nga 65 ministra apo nga 100 kryetar bashkisë. Kur na jep të drejtë gjykata kushtetuese e kontrollojmë ne. Kur nuk na jep të drejtë ne, lutem një sekondë se s'po them tekstualisht për ty. Kur nuk na jep të drejtë, nuk e kontrollojmë ne, ose e kontrollojmë ne, po e ka bërë ky vetë që ta thotë të vendim që të bëj. Domethënë këtu nuk mbarojnë aludimet. Duhet vi një moment që nuk mund t'i japim të imagjinat çdo gjë. Duhet i qëndrojmë faktit. Fakti është që nëse nuk do t'ishte për këtë mazhorancë, për këtë forcë politike, ti sot nuk do kishe drejtësi të pavarur. Kjo është pa diskutim, se ke patur burse je jurist më burr, nuk e vendos Partia Socialiste ka drejtësinë. Jo, mbështetja. Po pra, për çdo më thon mbështetja është abstrakt. Ai është pushtet në vetë, po çe ka vetë. Që e garanton juve, po si mund të jetë në vetë një pushtet kur e garanton ju pavarësinë e pushtetit tjetër? Është pa imagjinuar. Dhe e ka marrë. Jo, po nuk funksionon kështu. Se je jurist. Si mund t'ja garantosh ti pavarësinë një pushteti që presupozohet ke pra ose mos në rryr në asnjë rast. Po sa keni ndërhyrë pa vërtet? Mos i bëni naiv. Është organ kushtetues. Është një soi tani të them unë si gazetare kam mbështetur Sparkun dhe i kam dhënë kuraj. As si bëhet von fare. Ai do zbatoj ligjin. Ç'pun ka se i jep ti mbështetje morale apo jo? Se kjo është televizor sa duhet. Sa duhet ata kanë ligjin. Më fal shqiptarët e dinë. Zbatoj ligjin apo? Diçin me mendje audio inqëzimi kështu pasër fare me korrupsion, sheshit fare në media, edhe morën dhe i pushuan e hetimet edhe thanë një procedim penal. Kjo ishte ndikimi i tyre për drejtësinë. Të bëra një pyetje që më the që ne futemi në zgjidhje për të fituar. Tani, dakord, por a është e logjikshme ose pse duhet që Partia Socialiste vendos të gjithë motorët e vet në kapacitetin maksimal kur thotë që përballë s'kam opozicë? Kështu ka thënë Rama. Jo, e di kë kam përballë, ja, pra se kjo është ajo që ne kemi ata atraksionin tonë dhe jemi gjithmonë në betejë dhe që mbas 11 majit jemi në 12 maj jemi vazhdimisht në fushat. Sepse boshti janë kryesor nuk e llogarisin fare opozitën. Së llogarisim asnjëri fare, boshti kryesor joni është vetëm qytetari. A e kuptoj çfarë? Është shërbimi ndaj qytetarit dhe mbështetja ndaj qytetarit. Që votojnë opozitën, janë qytetarët. Është boshti i Partisë Socialiste. Unë llogarisim opozitën. Absolutisht me një organizatë socialiste që është gjurë revanshiste më bua. Ai edhe një komunitet, unë i shërbej atij që është demokrat, pavarësisht se demokrati nuk më jep vota, më shkollën, kaq më rri muhabetin. Po a doni me vrarë opozitën, qërën tokë pushkatimi, si që keni vrarë deputet 26. Po shturë më rbu, që shke që tu më rbu? Unë jam andarik që më zotri, unë i shërbet gjithë dhe me i shërbet si demokratëve, por e jenë demokracia, nuk jenë logarisë dhe betej fare, më sepse e kam pikëlynimi vetëm të qytetarë, o zotri kanë kalu në euforim, po se kam fare më të nuk flitet shumë, jem televizion. Po nuk të shoh fare ty, më zotri. Ai që shef ty në televizor, po më jam vetëm të qytetarë. Po jep shembullin e gabuar. Po jo më zotri, pse duhet merrem me ty unë? Por nuk takon më, po ta bëj vrejtë emisore më. Po si thua ti më vlla, kosto në më për vetë. Për sa i përket pyetjes që bëre. Unë mendoj